Një vit më parë, Kosova dhe Serbia nënshkruan marrëveshje në shtëpinë e parë për normalizim të marrëdhënieve ekonomike. Marrëveshja, që ishte cilësuar se historike për analistët në Prishtinë, ende mbetet e paqartë zbatimi i plotë të saj. Drejtori i Grupit Ballkanik për Hartimin e Politikave, Naim Rashidi, thotë për Zërin e Amerikës se një vit pas nga marrëveshja nuk ka pasur lëvizje nga dy qeveritë në Prishtinë dhe Beograd dhe se situata aktuale sipas tij është në pritje. Diskurs politik i filluar me nënshkrimin e marrëveshjes po na përcjell. Me paqartësi, kemi një pjesë subjekte politike mbështesin marrëveshjen, por nuk e derivojnë atë se çka. Kemi një pjesë tani qeverisë e cila nuk ka qëndrim qartë për marrëveshjen e Washingtonit, e cilën çdo është ta bëj qartë dhe besoj ta bëj qartë me merit, sepse nuk e besoj që ka ndonjë element dëmshëm në marrëveshjen e Washington, përveç asaj çfarë dyshohej e që nuk dole në raport me Ujmanin. Një vit pas marrëveshjes, Kosovë-Serbi, Shtetet e Bashkuara thonë se po vazhdojnë të punojnë me Serbinë dhe Kosovën për të zbatuar angazhimet e tyre në mbështetje të qëllimit të normalizimit të gjithanshëm të marrëdhënieve. Departamenti Amerikan i Shtetit për një vetorin e marrëveshjes në përgjigje në një kërkesë nga Shërbimi Serb i Zërit të Amerikës tha se shumë elementë të angazhimeve të Washingtonit mbështesin vizionin e Shteteve të Bashkuara për rajonin, përfshirë diversifikimin e energjisë, lidhjen rajonale, mbështetjen e moratoriumit mbi atarsimet dhe tërhiqjen e njëjve dhe gjetjen dhe identifikimin e personave të zhdukur. Departamenti i Shtetit tha se Shtetet e Bashkuara shpresojnë që palët të respektojnë angazhimet e marra në Washington vitin e kaluar. Pjesë e marrëveshjes ishte edhe moratoriumi një vjeçar ku Kosova ishte pajtuar që të mos kërkojë antarësim të ri në organizata ndërkombëtare, ndërsa Serbia të ndalojë fushatën e saj për tërhiqjen e njëjve për Kosovën dhe do të përmbajë nga kërkesa zyrtare ose jo zyrtare ndaj ndonjë vendi ose organizatë ndërkombëtare që të mos e njohë Kosovën si shtet të pavarur. Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha gjatë javës se Kosova do të fillojë me kërkesa të reja për pranim në organizata ndërkombëtare, veprim ky që sipas tij e shqetësojnë për shkak të mundësisë së destabilizimit të rajonit. Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës tha ndërkësh në një përgjigje për Zërin e Amerikës se antarësimi në organizata ndërkombëtare është i pandërprer dhe bazohet në përparësitë e politikës së jashtme dhe interesa strategjike të vendit. Sipas ministrisë, procesi i antarësimit varet edhe nga afatet e aplikimit në organizatat ku synohet të antarësimi, thuhet në përgjigje, por pa dhënë hollësi për aplikimin e moshës pas kadimit të afatit nga marrëveshja e Washingtonit. Marrëveshja e Washingtonit ishte kundërshtuar nga opozita e asaj kohe, lëvizja vetëvendosje, e cila tashmë udhëheq me qeverinë. Në fillim të muajit gosht, Parlamenti i Kosovës dështoi të miratojë një rezolut për zbatimin e marrëveshjes së Washingtonit, ku i bënte thirrje qeverisë së Kosovës të zbatojë marrëveshjen dhe të përgatisë një plan veprimi që do t'i dorëzojë Parlamentit. Zoti Rashidi thotë se institucionet e Kosovës duhet të rimendojnë çështjen e moratoriumit për antarësim në organizata ndërkombëtare. Jemi në pritje a do të ketë një krizë me pas moratoriumit, a do të zoton palët të mbeten besnik moratoriumit, a ka peshë moratoriumit. Është ende pa qartë, sidomos në mungesë të një dialogu intenziv mes Kosovës dhe Serbisë, pa qartësitë edhe më shumë rriten. Zoti Rashidi thotë se me gjithë pa qartësitë, marrëveshja nënshkruar në shtëpinë e bardhë është më rëndësishme që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës dhe sipas tij ka qenë dashur të merret më shumë në konsiderat dhe e njëjta të materializohet apo përpunohet së bashku me administratën amerikane. Ish dashur që të ulen institucionet, ta rimendojnë, ta riaktualizojnë dhe ta sforcojnë. Tani do duhet të vinte iniciativa nga Prishtina, apo nga Beogradi, po nësë me qemi po flasim për qeverinë e Kosovës nga Prishtina, turet me State Departamentit të shofen me administratën amerikane, si që ka duhet shty për para. Serbia vazhdon të kundërshtoj pavarësinë e Kosovës të shpallur më 2008 në mbështetjen e fuqive kryesore perëndimore, por të dyja palët janë përfshirë në bisedime të lehtësuara nga Bashkimi Evropian që nga viti 2011 për arritjen një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve. Bisedimet në nivel teknik pritet të vazhdojnë në fillim të javës që po vjen dhe nga përparimi i tyre varet edhe përparimi i të dyja vendeve në proceset integruese evropiane. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.